Pikërisht për këtë çështje do të flasim në vijim, kam në lidhje të drejtë për drejtë kryetarin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, Xhemal Rexha. Xhemal, mirëmëngjes. Mirëmëngjes, Smrad. Çfarë po ndodh në Kosovë dhe kur mediat janë burime të besueshme të pa verifikuara? Ajo që ka ndodhur në më shumë se 24 orët e fundit në fakt është pa precedent, nuk ndodhte në Kosovë një gjë e tillë, është absolutisht e tmerrshme që një ai nuk ishte hulumtim, nuk ishte shkrim, ishte një artikull, një më shumë si opinion i një media e cila shumë shpejt u mor vesh, pra që është një media që nuk ka respekt në Bosnjë, që ati organizatat për fact-checking e rendisin si median që prodhon më së shumë ti fake news dhe clickbait, dhe që nga një shtet i tërë, pra që u dhiqet nga levizjeve të vendosit, të merret parasysh një shkrim i tillë vetëm se u konvenon agjendave të tyre, është absolutisht e tmerrshme pa pranueshme. Deklarata e ministres Haxhiu super skandaloza, ajo ishte e ftuar nga prokuroria për të folur për diçka krejt tjetër, për iket nga burzit të Kosovës që quan edhe në tragjedinë me Foton Hajrizin, nga deklaratat të saj publike për takime me gjyqtar dhe prokuror, dhe pa pyetur askush, Esmeralda, në atë që sapo e pam, ajo tha unë e dërgova lajmin, tha dhe media është kredibile. Nuk e kishin ide, shumica e njerëzve këtu, duke përfshirë njerëzve vetëvendosjes, dëgjuan për herë të parë dje për Slobodna Bosnia, për këtë media me emrin Bosnia e Lirë. Se kishin ide, ne nuk i njohim mediat e Bosnes, nuk merrem me Bosnin, ne mund t'i njohim mediat edhe i njohim natyrisht të Shqipërisë edhe të Serbisë sepse kemi punë ta, por nuk merrem me Bosnin. Dhe gjithçka është pjesë e një fushate, Esmeralda, që vazhdon tash 3 vjet e qeverisë Kurti. Fshata të tilla, sulmi ndaj medieve ka pasur në secilin qeveri. Para e çfarë ndodh me qeverinë Kurti është me të vërtetë kjo që t'ju të akuzohen dy media që ne i njohim njerëz që punojnë aty, e dim historinë, periskopi nacionale, që paguhen nga Radio Qigji, është e tmerrshme, është rrezikshme, i vë në rrezik gazetarët që punojnë në këto media. Pra, qeveria e Kosovës vetëvendosja me përhapjen e këtij informacioni të rrem i kanë bërë target gazetarët e këtyre medjave. Dhe kjo në një demokratisë e Kosovës është absolutisht e papranueshme. Po, por jo vetëm Slobodna Bosnia, duket se edhe RTK-ja ka qenë pjesë e përhapjes së këtij lajmi të publikuar nga kjo media. Edhe RTK-ja është një media publike që të paktën duhet t'i konfirmojë në tre burime. Kjo e bën akoma më të rëndë në fakt gjithë situatën që ka ndodhur, sepse dhe ndodhi sepse u transmetuan në edicionet qendrore të lajmeve. Në fakt, ky lajm në RTK ishte në orën 14 gjatë ditës, pra sepse në Slobodna Bosnia kishte dalë mëngjes. Dhe u desht, me që e shojmë pra se sajti i RTK-s nuk lexohet shumë, por lajmet shikohen dhe njerëzit e panë në lajmet qendrore, sepse u lexuan në lajmet qendrore në transmetuesin publik dhe përkundër faktit që një sikurse në Shqipëri edhe këtu televizioni publik nuk është më shikuar, televizionet private shikohen më shumë, megjithatë lajmet qendrore kanë një traditë këtu në orën 19:30 që shikohen atë. Dhe doli ky lajm i cili u lexua duke cituar këtë kuazi medium, dhe pastaj çfarë ndodhi ishte pra që deputetët e vetëvendosjes se përhapën, por në RTK ajo që ndodh është që ne kemi ngritur tash një kohë alarmi që është i politizuar, në fakt ka vetëvendosja e ka marrë në kontroll RTK nëpërmjet bordit të RTK që e ka zgjedhur në kuvendin nëpërmjet dërgimit të njerëzve atje, të cilët do të çojnë përpara idet, planet e partisë politike në pushtet, drejtori për gjithë shumë shkubinave, që e ka një gazetar me dignitet dhe me integritet këtu në Kosovë, u detyrua që të jap dorëheqje para dy javësh, dhe ne edhe ai tha se ishte për shkak të presionit politik, dhe pam në praktik drejtori i televizionit, pra vetëm i televizionit, është një ish aktivist i vetëvendos, zoti Rilind Krvalla, i emëruar nga ky bord, ka qenë në gjithë jetën e tij aktivist për krahas publik i lëvizjes vetëvendosje. Dhe është shumë e qartë pra që lajmi është dhënë me porosi në RTK në mënyrë që të vazhdoj fushata kunder medjave të cilat janë kritike nga qeverisë, të cilat i ekspozojnë vendimet, të cilat mund të mos shkojnë në favor të qytetarëve, dhe në fakt në fund të ditës se bëjnë punën e tyre. Kemi kërkuar llogari, kërkojmë llogari nga bordi, bordi ka mbajtur një mbledhje dje, nuk ka marrë asnjë vendim, ka thënë se do ta formojë një komision, që është absolutisht, është shumë e thjeshtë, dihen emrat, dihen njerëzit, kush e ka vënë lajmin, si ka shkuar, dhe shumë e thjeshtë të marrin masa. Ne presim që të mirën masa, sepse ne paguajmë me taksat tona rreth televizionit publik dhe të dalë një sulm i tillë. Me presim vetëm pak çaste, sepse duhet kemi një shkputje
në këtë lidhje me Xhemail Rexhën, kryetarin e Asociacionit të Gazetarëve të Kosovës, për ta sjellë një herë në vëmendje, debatet të shumta janë shkaktuar në Kosovë nga një shkrim i një medie, një portali bosnjak i Bosnjë-Hercegovinës, ku theksohet se disa portale në Kosovë paguhen nga Vučić dhe Radojčić. Kujtoj, Milan Radojčić është personi i akuzuar përgjegjës për atë çfarë ndodhi në Banjsk të Zveçanit. Natyrisht këto pretendime janë hedhur poshtë, por ajo çfarë ka shkaktuar edhe më shumë polemika në Kosovë është sepse kjo është transmetuar nga televizioni publik i Kosovës, Radio Televizioni i Kosovës, dhe është shpërndar masivisht nga deputet dhe funksionar të lëvizjes vetëvendosje partisë në pushtet në Kosovë, por si që dëgjuam pak më parë, kësaj ka bërë jehon edhe vetë Ministria e Drejtësisë, e cila pas marrjes në pyetje nga Prokuroria Speciale për shkak të disa deklaratave të saj se Serbia po organizon largimet nga buxheti i Kosovës, referuar dhe rastit të Faton Hajrizit, ka thënë se i ka vënë në dispozicion Prokurorisë Speciale edhe këtë informacion. E kam sërish të Xhemailin. Xhemail, mirë, ajo çfarë në fakt është edhe më problematike dhe kjo i shkon edhe për shtatë qeverisë duhet të merret me këta, është një luftë hibride që po ndodh në rajonin e Ballkanit. Dezinformimi, fake news, përpjekje për të krijuar kaos, tension, tension jo vetëm etnik, por edhe mes vendeve. Pra të gjitha këto kanë qenë në raportet e NATO-s, raportet e inteligjencës amerikane. Pra duket se qeveria e Kosovës nuk e shikon fare edhe në këtë prizëm, do shta një lajmë të tilë që kërkon të kryoj edhe një kaos brënda Kosovës. Jo, qeveria e Kosovës e përhapi lajmin, e besoj lajmin, pra edhe fashë është shumë interesante. Esmeralda Zonja Diona Mihali, si që një personaj shumë interesant i vetëvendosjes nga jugu i Shqipërisë, na dha ligjëratë se kush është Sloboda Bosnia. Unë jam i sigurt se ajo nuk e ka idenë kush është Sloboda Bosnia, dhe na tregoj se si në vitet 90 ka pasur punë, ka bërë punë të rëndësishme Sloboda Bosnia. Dhe njëjtë e bëjnë edhe tjerët. Pra, mjafton që të kapin diku që të thonë, dhe prandaj edhe u bë një lloj organizimi, ne besojmë një lloj orkestrimi, që të jepet lajmi nga një media në rajon, që njerëzit ta besojnë, pra, dhe nga një media bosnjake, me cilët ne me etnitetin bosnjak, pra Kosova ka raportit mira, ideja është që armiku është i përbashkët, pra që vakti gjithë shkrimi ishte për litiumin, për në vizitën e Shollcit në Beograd, dhe aty kështu pa pritmas një paragraf se Vučići dëshiron që ta sundoj gjithë Balkanin, dëshiron të kontroloj, i kontrolar natyrisht të qëndim shumicën e medjave në Serbi, dhe dëshiron të kontroloj medjat edhe në Kosovë dhe në Maltëzi. Por të pas një fakt, të bëhet një akuzë kaqërën që i vënë rrezik gazetarët dhe drejtuesit të këtyre dy medjave, është absolutisht e papranueshme dhe qeveria e Kosovës e ka parasysh, nuk e beson as vetë, unë jam i sigurt që njerëzit që e lexojnë brenda qeverisë së Kosovës nuk e besojnë as vetë. Është teori konspiracioni, pra e pabazuar në asnjë fakt, në asnjë argument, në asnjë dokument. Por qeverisë së Kosovës ka ndonjë burim ky portal që i është referuar apo ndonjë individ, sepse citoj diku Bogdanovic, Boban Bogdanovic? Po, Boban Bogdanovic u citua dja, a i sot tha që nuk është në përemi asaj që farë është raportuar, e thjesht ka folur për atës farë Vučići bënë në Serbi, edhe kjo është një personaj shumë i qudeshëm për tërë. E shumë vetë në disident politik serb, shkron Shqip në Twitter, e ka vizituar kryeministrin Kurti një herë në Prishtinë, dhe askush nuk e njeh, nuk e di çfarë bën, çfarë veprimtaria ka, është politikan, është aktivist, askush nuk e ka ide për çfarë. Çka është e formuar, e sajuar një teori konspiracioni të pashpjegueshme, vetëm sa për të mbajtur mbi media të Kosovës, sepse Smaragda, qeveria e Kosovës është e interesuar që ta mbajë këtë kaos nga brenda. Edhe për të ulur nivelin e kritikës, pra, për të intimiduar mediat. E ndonjëherë ne themi që ndodh shpesh edhe për ta tërhequr momentin nga disa vendime të rëndësishme. Për shembull, siç e dini, këtë javë është marrë vendim nga Këshilli Evropian që qytetarëve serbë me pasaporta të Serbisë tu lejohet lëvizja e lirë në Bashkimin Evropian, që të kenë liberalizëm të vizave. Qeveria e Kosovës natyrisht nuk i njeh këto pasaporta, por i bie që
pra qytetarët serb të Kosovës, në të cilave u shkruan për shembull vendi i lindjes Mitrovica, shteti serbi, ose vendi i lindjes Prishtinë ose Prizren, shteti serbi, do të jenë në gjendje që të lëvizin lirshëm dhe u bë debat i madh në Kosovë natyrisht se si qeveria e Kosovës u detyrua që të pranoj një vendim të tillë. Ose natyrisht skandali me ikën e njerëzën nga Burgu që përfundoi në tragedi e Faton Hajrizit në Serbi. Pra, ka shpesh, dhe kjo është taktike një orë dhe të kësi veritet tjera, tërheqja me mendit nga një skandal i madhë, në cilin njerëzit do të kërkojnë llogari edhe do të kenë shumë pyetje për qeverinë, për të nxjerrë një çështje, sepse në 24 orë të fundit në Kosovë nuk është folur për asgjë tjetër, posa për këtë shkrim dhe këto akuza. Dhe qeverisë së Kosovës i konvenon ky kaos, edhe tani për shembull ligji për Komisionin e Pavarur të Medjave është dërguar në gjykatën kushtetuese nëpërmjet ligjit. Ata do të donin edhe një deputet që udhëheq Komisionin për Media, tha se ligji i KPM-s do ta zgjidhte këtë dilemë, sepse praktikisht i vjet që KPM-ja do të merrej pastaj Komisionin e Pavarur të Medjave, do t'i dënonte portalet nëse ato kanë lidhje me Serbinë financiare dhe kaq dhe të ngjashme. Është një situatë. Se Kosova nuk ka mekanizma për të kuptuar dhe për të mësuar se nga financohen këto portale, pra duhet patjetër një komision medias që s'ka asgjën dorë, ndërkohë që janë shërbimet sekrete, janë institucionet të tjera të shtetit që operojnë dhe kanë të gjithë tagrin për të verifikuar gavin financimet, kush e financon, si financohen. Natyrisht ka mekanizma të shumë për ideja. Kjo diskutim edhe në Shqipëri, për... Absolutisht kam parasysh dallimi natyrisht i madh me Shqipërinë dhe Kosovën, se ju gjithçka bëni debatin e brendshëm për gjërat që ndodhin me Shqipërinë, nuk keni një faktor të jashtëm. Pra, Kosova gjithmonë ka Serbinë, për gjithçka lidhet bëhen me Serbinë. Dhe ti nuk mund të imagjinosh që një gazetar kosovar, një media kosovare, tani nuk garantoj për secilin natyrisht, por mediat në Kosovë nuk kanë as me Serbinë, as me Rusinë, as një lidhje. Pra, financohen nga biznesin në Kosovë, që operojnë në Kosovë, dhe fakti që e kritikojnë një qeveri për shkak të vendimeve që merr, nuk i bën ata automatikisht pra në krah me Serbinë. Dhe ky është tentimi. Ky është përpjekja që prej ditës parë Esmeralda Qeverisë Kurti, që t'i quaj mediat armiq të popullit, armiq të Kosovës. Pra, nëse ne mediat e vëmë në pikpyetje politikat në veri, që mund të jenë të kapuash me mënyra se si qeveria e Kosovës i qasit veriut, komitetit të serbatje, automatikisht njerëzit e vetëndosës të bëjnë trafar, të bëjnë dikët që punon me Serbinë dhe me Vucicin. Por e mira e Kosovës është shoqëria civile, vibrante, me zë shumë të fuqishëm, që nuk do të mund të ajeshtim, dhe do të vazhdoj. Ta thot fjallën e vetë dhe ta përën e vetë për ta mbajtur këtë përgjithsi dhe të tjera, këtë qeveri dhe të tjera të përgjithsi. Edhe një pyetje fundit të Xhemail, tashmë duket paktën si çta edhe ministrja çështja është referuar në prokurorinë speciale, paktën në atë deklaratë që ajo bëri jashtë daljes nga prokuroria, por nga ana tjetër, maj sa kam lexuar edhe periskop dhe nacionale kanë thënë se do drejtohen në drejtësisë për këtë shpifje ndaj tyre. Mund të jetë ndoshta kjo rruga e duhur edhe për të zbardhur të gjithë të vërtetën e kësaj. Nëse çfarë ka ndodhur, kush ka ndërhyrë, si është bërë kjo, çfarë qëllimi ka pasur, sepse ne dim që Kosova përveç luftës së brendshme ka edhe një luftë me Serbinë që natyrisht. Po, edhe periskopet e nacionale kanë thënë, fillimisht do t'i dërgojnë ankesat e tyre në Komisionin e Pavarur të Medjave, pra që monitoron televizionit, do t'a bëjnë ankesën ndaj RTK-s për plasimin e ati informacioni. Dhe dyta, do t'a dërgojnë ankesën në KMSHK, Këshillin e Medjave, të shkruar asi organëve të rregullues që merret me mediat online. Por me gjitha kanë paralajmëruar padi në Bosnjë kundër këtij mediumi, pra padi për shpifje, padi civile në Bosnjë, për ato që pra janë shpifje ndaj këtyre dy portalit dhe po, por nuk është puna e Ministrës e Drejtësisë Esmeralda. Lami ka qenë publik, ajo tha unë e dërgova Lamin, si dërgohet Lami e printoj që ta dërgoj, pra Lami ka qenë 24 orë në domenin publik i komentuan nga gjithë prokuroria, nëse dëshiron që të bëj jetime, mund të njësë të inicoj jetime të bëj vetë, por prap, po flasim për një shtet tjetër, pra sot informacioni vjen nga Bosnia, por mund t'i bëj hetimet për atë çfarë ka ndodhur në Kosovë dhe
në emir presim gjithë doloj veprimi nga mediat që të mbajnë përgjegjës të kenë spaku organet regulluse dhe vetë regulluse të medjave në Kosovë të marrin vendime, pasaj është shi tjetër se si do të vazhdoj lufta. Si do të vazhdoj që është janë me pati civil. E guptaj. Falenderoj shumë, Xhamal, që ishe me ne sot. Ditë të mbarë. Falenderoj.